Procesin dhe i lajër të gjiut në gjukatën e posaqme në Tiran po kalonë në një rokad avokatësh pas dërheqje së mbrojtësit të tili gjordë dhe të arhysi, ndërko që e pandehur i ndodhët i arrestuar në Greqi. Në sancën e sejntës, gjukatë e posaqme caktoj dhe avokatët jërë kuresisht për lajër të gjiun dhe vendosi e revokimin avokatës pra në vera Doci, të caktuar më heret nga shteti. Avokatët të caktuar nga shteti do të jenë Artan Simoni dhe Edviz Gorishti, Ndërko që mbrojtësja e caktuar më parë, pranvera vera do që i tha se për shkak të një fatkecije familjare, nuk mund të ndishtë e procesin pasi edhe dosja është voluminoze. Ndërko avokati detar hysi, cili ka mbrojtur dhe më tani rivalin e Aldo Bares, në prokur të posaqme nga familjar, është penalizuar pas e dore që ati nuk po i pranohet. Mos para qitë ati këtë të mërkur në seancë u shëqyrua në ndëshkimin administrativ prej 5.000 lekë shtërinjë. Në këtë proces në gjë këko, akuzohet për vrasin e mbetur në tentativ të Gjulio Shkurtit, dhe vrasja në Zami Latifi dhe Jurgen Hoxhës në masakën e lushnjës në nëntor 2017, si dhe ekzekutimin e mbetur në tentativ të shtetasve Marius Gjepet Gjiu dhe Bujar Turku. Gjyqë u shtypër në datën 17 nëntor në orën 11, ndërsa kam betur për të pjydur edhe një dëshmitar nga prokuroria dhe më pas du të jetë radhe e dëshmitarve të mbrojtjes. Në e rëtë gjion do dhe tja rëstuar në Greqi pas u kap disa muaj më parë në janin, ndërko që po e edhe në një dosje të renga spak pas dëshmi sartan të fanit, i cili zbardi 6 vrasje 5 atentate me eksploziv në 18 dhe pra penali në total.